Puna për rekonstruksionin e fasadave të pallateve në qytetin e Shkodrës po vijon. Krahas rekonstruksionit që po bëhet në hyrje të qytetit në bulevardin Zogu I Parë, prej disa ditësh po punohet edhe në sheshin Hafisa Berkoçi në lagjen e Rus, ku po rehabilitohen tre pallate. Qytetarët I vlerësojnë këto punime, ndërsa kërkojnë që të ndërhyhet edhe në pallatet e tjera në qytet. E para, teknikisht rritet ngroja për dimën. Në verë, freskia ekziston më shumë se pranë nga temperaturat, zbukurohet edhe qyteti. Shumë bukur, a bën gjëra mirë, se janë kanë shumë dashtuna, të amortizojnë më të keqë. Shumë bukur. Shumë mirë, I lumt, shumë bukur I ko bosh. Ta shpijet që janë, manë lumë si ata. Me vazhdu këtë punë, me vazhdu, se s'ka vunë kush dorë në Shkodër 30 vjetë. Investimi parashikon sistemimin e tarracave ku përfshien të gjithë punimet për çmontimin e depozitave ekzistuese dhe hidroizolimin, gjithashtu sistemimin dhe kollimin e ujrave të shiut, veshjen e fasadës me sistem kapot, veshje me polisterol, kornizim dritarësh dhe bojatisje. Punimet do të kryen 100% me buxhetin e shtetit për një periudhë kohore 12 mujore. Nga ky investim do të ndërhyhet në 9 pallate në rrugën e Europa dhe 46 të tjera në bulevardin Zogu I Parë.